Sa vende pune do krijohen nga Aktualisht fabrika e punojnë pasurisë? 350 bashkë me pjesën e ndërtimit, por stabil deri në 300. Po mbasi mbaroi dhe fabrika e ferrokromit? Ferrokromit do kenë punëtor shtesë. Sa parashikoni atë? Edhe rreth 150 do të jam. Kukës. Kukës 300 vende pune të krijuara nga fabrika që po ndërtohet atje duke vënë në lëvizje shfrytëzimin e mineraleve dhe edhe 150 vende pune nga pastaj faza tjetër që është e ferrokromit. Tashi, kush i ka hapur 450 vende në Kukës për 18 muaj, le të dalë dhe të thotë. How many jobs you have here? We have 20 jobs available. 20 women. And what kind of jobs? Every kind, from technolog to driver, everything. From driver to technolog. Yes, all kinds. Nga shofer deri te teknolog ka këtu 20 vende pune. Kush do të bëhet shofer, të vi këtu dhe mos thotë dua vetëm të punoj në ministri. Unë quhem Dritani, kam mbaruar shkollën për menaxhim biznes. Si sot një vit më përpara jam paraqitur tek paneli i punës. Jam paraqitur tek stenda e Delta Group. Jam marrë intervistë nga stafi dhe jam përzgjedhur për menaxher shitjesh. Edhe tani gëzoj pozicionin e menaxherit të shitjes në kompaninë e Deutsche Kohler. Falenderoj. Punë panajir, sot i jep punë panajir. Jam pjesë edhe burimeve njerëzore. Şu anda yaklaşık bünyemizde 1200 personel çalışmaktadır. Kemi të punësuar 1200 persona aktualisht. Taşeron işleri dahil bunların yaklaşık 900 tanesi Arnavut işçisi. Nga këta 900 janë të gjithë shqiptar. İnşallah Moglise barajıyla beraber bu sayı daha artacaktır. Shpresojmë që në kantirin e ri që do fillojnë punimet tani në Moglis, të shumojmë akoma më shumë personelin shqiptar. Sa mendoni që të shtoni në Moglic? Ne kadar artmaya düşünüyorsunuz çalışan? İnşallah Arnavut işçileri bini bulur diye düşünüyorum. Shpresojmë që të punësojmë 1000 shqiptar. Mashallah. Sa keni punësuar? Kemi 400 punëdhës të punësuar, rreth 100 janë të jashtëm. Paga mesatare është 860.000 lekë, 86.000 lekë për punëdhëse. Edhe Sa mendoni ta shtoni? Jo mundësi të shtohen edhe për 500 vende pune. Kemi momentalisht 60 punësuar, pretendojmë që pak me investimet që po bëjmë, të dyfishojmë pak në numër. Po dyfishoni? Po. Kemi pasur rreth 150 aplikime vetëm panajir, kryesisht inxhinier elektrik, elektronik, fusha që ne mbulojmë dhe mekanik. Shpresoj të kemi një paktën 10-15 persona të punësuar. Kompania jonë ka hapur që në muajin korrik. Kemi filluar nga zeroja, tani jemi 60 persona. 60 vende pune që i keni dispozicion për marketing, për inxhinier, për IT, për financë, për kujdesin e klientit, kujdesin e klientit, të gjitha punë që kërkojnë kualifikim të lartë. Jo. Një pjesë e madhe. Një pjesë e madhe, mjafton të dihet gjuha, i trajnojmë ne, i mësojmë ne, mjafton të kenë dëshirën për ata që janë në këto profesione të vinë dhe të kërkojnë punën këtu. S'mund të punojnë të gjithë ministri. Andua.com, që është versioni privat i kërkoj punë.com. Kemi rreth 8 vjet në treg, kemi mbi 70.000 punë kërkues të regjistruar, mbi 3.000 kompani. Edhe nuk i mungojmë panajireve, shikojmë që ka interes, kemi normalisht rreth 300 vende të lira pune, kryesisht të nivelit të kualifikuar profesional, por edhe profesional. 300 vende të lira pune të nivelit profesional. Kemi 300-325, do t'i kishim fat deri në mbrëmje. Sa kërkesa keni pas? Po ne vazhdimisht, sepse ne kemi online dhe kemi vazhdimisht kërkesa. Këtu më tepër i bëjmë promovim edhe vendeve të lira të punës, po i bëjmë promovim edhe të interesuarve. Domethënë mundohemi që t'i tërheqim drejt këtij shërbimi elektronik. Njerëzit duhet bien më pak pre propagandës që s'ka dhe duhet vrapojnë më shumë për t'i kapur gjithë to mundësi që janë, që nuk zaurojnë gjithë problemin, sepse problemi është shumë i madh se kaq, por që zaurojnë me siguri problemin e shumë njerëzve veçantë. Unë do të rekomandoja bile 2 herë në vit, në 2 sezone është minimumi që mund të bëhet. Me kryetarin e ri të bashkisë do ta bëjmë edhe më shumë se 2 herë. Një CD e cila tregon disa raste që kemi arritur të punësojmë nëpërmjet një programi të nxitjes punësimit persona me aftësi të mësuar. Kemi përdorur dhe fondin e nxitjes punësimit të Ministrisë së Punës për të arritur realizimin.
punësim të disa personave në Shkodrën, Elbasan dhe Tiranë. Po qa histori suksesi keni pas? Po, Higeja është një nga historitë e suksesit. Kemi patur 5 persona më aftësuar, ndërkohë që po trajnohen edhe të tjerë, pastaj kemi patur edhe në disa biznese të tjera, edhe në sektorin publik gjithashtu. Dhe punësimet janë punësime biologe, që kanë mbaruar Higeja klasi. Janë punësime tamam mbas të aftësive dhe pozicione pune njësoj si të tjerët. Të kërkesa keni pas? Tu, keni pas kërkesa? Kena një mundësi për punësimit të në 70 vetë, në zyrën që keni. Jo, si kërkesa këtu, në panel. Kërkesa kena pas, deri është gati të 300-400 kërkesa që janë të njerëz të ri, që janë të gati me punësu, dhe kanë dëshirën në shprehin e nevojën e tyre për punë. Kena do bëjë intervistat të tjera, dhe më mundësut të gjithë që me pas një mundësi të palin të drejtë për të anë që me mundë të punë. Suksese ne jemi në mbështetjen tuaj për çdo gjë që kemi mundësi të bëjmë. Po shtojmë punonjësit, aktualisht jemi duke kërkuar 500 vende të reja pune. 500 vende të reja. Në çfarë kryesisht në pjesën front office që e quajmë ne, tek operatorët. Jo, po çfarë duhet kenë si dije, si diplomë, si certifikat? Duhet një nivel mesatar të italishtes, pastaj ne japim dhe trajnimin e italishtes, japim dhe trajnimin e produktit ton. Kërkohen edhe vende zyre dhe jo vetëm operator. Kemi rekrutuar deri tani 90 persona, dita e djeshme ka qenë shumë e mirë. Presim të njëjtin ritëm edhe sot. Sa mundësi keni këtu? Ne kemi 550 vende pune. Ne progresivisht marrim, rekrutojmë. Keni 550 aktual sot apo që duhet? Jo, kërkojmë, na duhen deri në qershor. 550 më shumë. Po. Çfarë formimi duhet kenë? Duhet të dinë gjuhën italiane dhe mbi 18 vjeç. Arsimin e mesëm natyrisht. Kemi 117 vende të lira për inxhinier elektrik dhe elektricist mesëm. Kanë aplikuar inxhinier elektrik dhe elektricist mesëm rreth 130 persona. Pjesa tjetër kanë qenë ekonomist, jurist, shkenca shoqërore. Procesi i intervistimit me të mbaruar panajiri do t'i thrasim që të gjithë, të vinë t'japin intervistat fillestare dhe pastaj do selektohen që të gjithë nga një. Kjo është në kuadrin e transformimit të kompanisë shpërndarjes energjisë nga një band, siç ishte për vitet të tëra ku grumbulloheshin gjithë ata që s'mund të bënin dot asgjë tjetër për partinë në pushtet, po thjesht merrni një rrogë dhe pastaj energjia të shkonte ku donte, në një kompani me njerëz që janë të zanatit. Pari ky proces i jashtëzakonshëm transformimin drejtim të duhur të një sektori publik ku shteti dhe qeveria janë të angazhuar për krijuar mundësi punësimi nën leadershipin e Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Duhet ta them që në fillim se është e sigurt që është një proces ku është zbuluar punëtori më i mirë i këtij qyteti dhe si punëtori më i mirë i këtij qyteti, ai nuk është më sot ministër i Mirëqenies Sociale, por është kandidati i Aleancës për Shqipërinë Europiane për Bashkinë e Tiranës, në mënyrë që duke vënë në krye të Bashkisë Tiranës një krye punëtor, Tirana të rikthehet në drejtimin e duhur, të bëhet pjesë e procesit historik të përpjekjes për një rilindje shqiptare dhe të bëhet ndër të tjera dhe lokomotiva e punësimit real. Prandaj unë sot, duke qenë se është dita e parë që ministri nuk është më në detyrë, dua që t'i shpreh të gjithë mirënjohjen dhe respektin për punën e palodhur që ka bërë dhe për faktin se nën drejtimin e tij qasja e qeverisë shqiptare ndaj punësimit dhe në tërësi qasja e qeverisë shqiptare ndaj temës mirëqenies sociale ndryshoi në mënyrë radikale, u vënë drejtimin e duhur dhe tani ne jemi në gjendje që
të shkojmë më tutje mbi këtë bazë jashtëzakonisht solide që është vendosur, dëshmia e cilës është edhe ky panajir i punës. Kam dëgjuar këto ditë që sapo u lajmërua çelja e panajirit të punës, filloi kori i kukuvajkave që është një shfaqje elektorale, bëhet kukushat. Madje kam arritur kem dhe një episod me dikë që çonte një mesazh dhe ankoi se ishte pa bukë, ishte pa shpresë, ishte pa asnjë mundësi dhe donte punë një orë më parë. E mora në telefon dhe i thash, shko tek panajiri i punës dhe provoje shansin tënd. U mund tha të shkoj tha në atë shfaqje elektorale, se dha qaja mund tha, më përdorni ju mua për fushat, nuk shkoj. Në rregull, po ndërkohë e vërteta është se siç dëshmuan edhe disa nga të rinj që folën këtu, vetëm në 2 ditë e para janë ndërmjetësuar në këtë panajir mbi 800 kontakte dhe janë mbi 800 persona që do të fillojnë punë. Ndërkohë që në këtë panajir, siç është lajmëruar, duke marrë një për një të gjitha dëshmitë e kompanive, janë në dispozicion 5500 vende të reja pune. Por sigurisht që ajo çka ne po përpiqemi dhe çka të gjithë bashku duhet ndryshojmë, është qasja ndaj nevojës për punë. Puna nuk vjen të trokas në shtëpi, të të zgjoj nga gjumi, të të thot po të pres aty poshtë e kafja, bëu gati, edhe pastaj hajde të bëjmë muhabet dhe ja ku më ke. Puna duhet kërkuar me këmbgulje dhe padyshim që siç provojnë historitë e suksesit të zyra të punës, siç provon historia e suksesit të panajirit, kush këmbgul dhe kush ka aftësi reale për të ofruar, e gjen një punë. Pra që ne duhet të dallojmë qartë është nëse dikush kërkon një rrogë, thjesht një rrogë, apo kërkon një punë përmes cilës marr rrogën. Dhe këtu ka ende shumë punë për të bërë, për ta thyer mendsinë se në Shqipëri punën mund ta gjesh vetëm nëse ke miq në qeveri, nëse ke miq në shtet dhe mund ta quash punë vetëm nëse ta jep shteti. Sepse kemi hasur shumë histori në këto 18 muaj, njerëz që janë të dëshpëruar kur shprehen kërkim një pune dhe pastaj kur ne përmes zyrave të punës i orientojmë që të shkojnë dhe të kërkojnë, jo thon, ne nuk duam lëmoshën privat, ne duam punë në shtet. Që kjo përkthehet ne nuk duam punë privat, ne duam një rrogë shteti dhe pastaj edhe po të rrim pa punë, s'ka asnjë problem. Nga ana tjetër, sigurisht që Shqipëria është largës që një vendi ku papunësia është një problem i zgjidhur. Shqipëria është një vend me një papunësi të lartë, rajoni ynë është një vend me një papunësi të lartë, dhe papunësia sot, sidomos papunësia e trive, është një plagë e hapur edhe në shumë nga vendet e Bashkimit Evropian, mjaftojnë të shikojmë fshinjin ton italian. Pa asnjë dyshim që Shqipëria sot është një vend që ende nuk ofron mundësit barabarta për të gjithë, që ende nuk ofron punësim real për të gjithë, që ende nuk ofron shpresë dhe entuziazëm për të gjithë. Por, si që tregojnë, jo shifrat, sigurisht shifrat tregojnë, por që tregojnë historitë jetësore
të mira njerëzve që sot janë në punë dhe 18 muaj më parë nuk ishin në punë, Shqipëria sot po merr kthesën në drejtimin e dur dhe pas më të voglin dyshim, Shqipëria është në rrugën e rilindjes. Por kush ka menduar, kush ka besuar, kush ka imagjinuar gabimisht se Shqipëria e rilindur ishte një punë e lehtë dhe mjaftonte që të ndryshonim qeveritë, mjaftonte që të ndryshonim flamurin e partisë që qeverisë dhe rilindja do të ndofte vetë, ka parë absolutisht një gjë që nuk ekziston. Ashtu si kundër kush përpiqet që thotë se ku i keni këto, ku i keni ato, ku i keni këtë, ku i keni atë, dhe përpiqet ta thotë që në ditën e parë të ndryshimit, i merr shqiptarë për budallëj dhe mundohet që duke shfrytzuar problemet reale, hallet reale dhe pas më të bëni dyshim edhe një dëshpërim që është real ndër shumë njerëz të bëj politikën e llojit më të ulët. Politikën që s'ka asnjë ide, s'ka asnjë program, s'ka asnjë alternativë, po ka vetëm një rrugë. Rrugën e shpif, se me siguri diçka do mbetet, hit bajt, se me siguri dëshpërimi do të shtohet, dhe gënje, se me siguri do të gjenden njerëzit që do ta hanë gënjeshtën tënde. Sot ka një fakt shumë të thjeshtë, të cilit të gjithë këta nuk i referohen me këmbgulje. Dhe fakti është që sot bilanci është i qartë. Janë në punë të regjistruar dhe i paguajnë taksa këtij shteti 93.000 persona më shumë se që ishin një vit më parë, krahasuar dhjetori i 2014-s me dhjetori i 2013-s. Atëre është rritur punësimi apo ka rënë punësimi? Sepse numrat flasin qartë. Ashtu si kundër flet qartë edhe një statistik e Instatit që për kundër atyre që kërkojnë të manipulojnë duke thënë jo, këto nuk janë vende pune, këto nuk janë vende të reja pune, këta nuk janë njerëz punësuar, këta janë thjesht njerëz formalizuar, thotë se janë 83.000 sipas anketës forcave të punës, më shumë njerëz në punë në Shqipërinë e sotme se sa në Shqipërinë e 18 muaj më parë. Dhe kjo është anketa e punës e 3 muajit të fundit të vitit 2014. E pra këto janë shifra që nuk tregojnë se Shqipëria nga një vend i rënuar është bërë një vend i lumtur. Nuk tregojnë se Shqipëria nga një vend ku s'kishte më asnjë shpresë për punë, është bërë vendi ku gjithkush mund ta gjejë punën sapo të dalë nga shtëpia. Por këto janë shifra që tregojnë se Shqipëria është kthyer në drejtim e dur dhe se në këtë drejtim ka ende shumë punë më tepër për të bërë. Ashtu si kundër, kjo reformë rrënjësore dhe në shumë planë që është bërë nga Ministria e Mëshirës Sociale, por që po bëhet nga të gjitha ministritë për të vendosur në drejtim në dur vendit, përmes reformash të thella, nga njerë dhe të dhimbshme, nuk është një ilaç magjik. Nuk është një shkop magjik që çon të vdekurin nga varri dhe bën të thyje rekordin botëror në vrap ose në notë. Por është e vetë një rrugë për të operuar me kurajo dhe pa u trëmbur nga vështirësitë
një organizëm si ai i Shqipërisë që deri përpara 18 muajsh ishte i kapur në të gjithë përbërjen e vet dhe në të gjitha organet e veta nga një kancer që e bëndet pamundur frymëmarrjen dhe ecjen përpara. Dhe kanceri nuk mund të zhduket me propagandë, as nuk mund të zhduket me psikoterapi, as nuk mund të zhduket me aspirina, ose aq më pak mund të zhduket me makjazh. Kanceri, për të zhdukur, kërkon operacion të thellë, rrënjësor, kurajoz dhe pa asnjë dyshim kërkon dhe një vullnet hekur për të përballuar të gjithë fazën e operacionit. Nga ana tjetër, lejoni t'ju them se historia e shumë vendeve, të cilat kanë nisur reforma, kanë zhvilluar dhe përfunduar reforma të një natyre transformuese si reformat tona, flet qartë se rezultatet e reformave nuk vijnë as të gjitha me njëherë dhe as kur procesi është në fazën e operacionit vetë, ashtu siç vijnë hap pas hapi më pas, kur organizmi fillon të rigjenerohet. Është njësoj si një sallë operacioni, ku po operohet një smur rënd, të ankohesh se pse po përdoren bisturit, pse ka gjatë, pse i smuri nuk jep shenja jete, dhe pse mjekët nuk e kanë ngritur në këmbë dhe nuk e kanë shuar në shtëpi, dhe pse ai nuk po vrapon. Kjo është një marrëzi dhe është një likësi që të dyja bashkë, marrëzia dhe likësia janë pjesë e pandashme një politike që për vitet të tëra i kanë mbajtur shqiptarët me iluzione, i kanë mbajtur shqiptarët me injeksione artificiale optimizmi, i kanë mbajtur shqiptarët me gënjeshtra dhe me qëllimin e vetëm për të mbajtur sa më gjatë pushtetin e vetë. Faktikisht, në 2014 u trefishua fondi i akorduar nga qeveria për programet e nxitjes punësimit, krahasuar me 2013. Dhe 2014 ishte viti i rritjes më të lartë historike të financimit të qeverisë, financimit drejt për drejt për nxitjen e punësimit. Kjo do të thotë që u veprua në drejtimin e duhur, apo u vazhdua në drejtimin e gabuar. Jo, kjo do të thotë që u veprua në drejtimin e duhur. Po ndërkohë nga ana tjetër, nëse shifra në vetvete e nxitjes punësimit për vitin 2014 ishte $2.7 milion, a është kjo një shifër marramëndse që do të na plotësonte të gjitha nevojat? Absolutisht jo. Ama pa asnjë dyshim është shifër që tregon vullnetin që u rikonfirmua një vit më vonë dhe që faktikisht tregoi se gjërat janë drejtime të duhur përderisa zyrat e punës funksionojnë, përderisa zyrat e punës japin punë dhe përderisa biznesi i cili përfiton nga fondi i nxitjes punësimit arrin të punësojë më shumë njerëz. Dhe vetëm nga fondi i nxitjes punësimit u punësuan 4.000 persona. Pra $2.7 milion që punësuan 4.000 persona. A është ky maksimumi? Absolutisht ky nuk është maksimumi. Por kjo është një arsye për të shpresuar dhe për ta parë me më shumë kurajo dhe me më shumë besim të nesërmen, apo është një arsye për të thënë nuk ja vlen se këtu gjërat po shkojnë në drejtim e gabuar. Padyshim që kjo është një arsye për ta parë me më shumë kurajo dhe me më shumë besim të nesërmen. Dhe faktikisht e nesërmja 2015 që ne jetojmë sot, solli një rritje tjetër nga 2.7 milion
që ishte vjetë, në 4.5 milion si vjetë, për të nxitur punësimin. Dhe nëse vjetë, vetëm me fondin e nxitur punësimit, u punësuan 4.000 njerëz, këtë vit, me këtë fond, do të mundësohet punësimi më shumë se 6.000 njerëzve, duke stimuluar 360 sipërmarrje shqiptare, 360 biznese, të cilat, falë këtij bashkëpunimi dhe kësaj nxitje që marrin nga injeksioni financiar i buxhetit, do ta çojnë më tej rritjen e numrit të punësuar. Tani, lejoni të kujtoj që kur ne morëm në dorë qeverinë, dhe kur ajo që quhej Ministria e Punës ishte një furrik ku parkoi furgoni i një partie të vogël të koalicionit dhe ku gjithmonë hynte një ministër me bark madh. Dhe dilte një ministër me bark edhe më të madh, shteti paguante për të mbajtur në punë si zyrtar të kësaj ministrie dhe të pashtoquajtur e zyrat punës më shumë njerëz se sa shpunsonte në fund vitit. Pa hyrë këtu se a ishte punësimi atyre njerëzve real, apo ishte një punësim klientelist. Pa hyrë këtu nëse a ishte ai punësimi njerëzve i vërtet, apo ishte një shifra pas cilave fshihej manipulimi dhe korrupsioni. Le t'i marrim për të vërteta. Po si mundet shteti të mbajë në këmbë një administrator dhe ajo administrat t'i kushtoj më shumë se sa vlera që përftohet nga puna e saj administratë. Si mundet që administratë që merret me papunësim dhe me punësimin, ketë më shumë njerëz në punë se sa që arrin të punësojnë. Dhe kjo ndodhte jo shekullin e kaluar, as 10 vjet më parë. Kjo ndodhte vetëm 18 muaj më parë. E pra, nëse do a shikojmë atë që po ndodh me sytë të ardhmes, padyshim që jemi ende larg asaj që duam dhe do të arrijmë. Por nëse do ta shikojmë me sytë e të djeshme së afërt, padyshim që vetëm jemi në rrugën e duhur, por kemi të gjitha arsyet të besojmë se më tutje këtë që ndodh sot do ta shikojmë vetëm si farën e një zhvillimi që do të jetojmë nesër. Në ana tjetër, ne kemi ndërtuar dhe vënë lëvizje me këtë fond mekanizma që nuk ekzistonin përpara. Duke pasur në fokus arsimin profesional, duke pasur në fokus nxitjen e punësimit nërmjet trajnimit dhe formimin punë, duke pasur në fokus nxitjen e punësimit për gratë dhe vajzat, duke pasur në fokus nxitjen e punësimit për trinjt, duke pasur në fokus nxitjen e punësimit për një kategori të posaçme konkursuesish që janë në vështirësi ekonomike, duke pasur në fokus nxitjen e punësimit për personat me aftësi të kufizuar, duke pasur në fokus nxitjen e praktikave profesionale për trinjt sapo diplomuar. E pra, lejon të kthejmë një moment të arsimit profesional. Arsimi profesional ishte katandisur në një tjetër furrik, ku parkoheshin nxënësit më të dëshpëruar, që faktikisht jo vetëm që nuk mësonin më shumë nga ajo shkollë profesionale, po si çynin dilnin dhe dilnin edhe më të pashpresë. Një arsim profesional ku klasat për elektricistët kishin vetëm fotografi të poçave, edhe mësuesit thoshin ky është poçi, ky ndizet me atë çelësin aty, çelësi ishte në mur, dhe drita i vjen nga i teli aty dhe teli ishte jashtë klasës dhe shikon nga penxeria. Pra arsim profesional bazuar mbi një teori përgjithshme, krejtësisht sipërfaqshme dhe pa asnjë lidhje me praktikën dhe me tregun e punës. Çfarë bëm ne? Ne morëm modelin dual gjerman, një model që e kanë marrë shumë vende që pastaj kanë pasur sukses dhe lidhëm shkollën profesionale me sipërmarrjen. Dhe tham, nuk kam më njerëz që shkojnë në arsimin profesional dhe që marrin teori në hava dhe pastaj nuk i duan askujt, sepse s'kan asnjë praktikë dhe asnjë sipërmarrje nuk mund i marrin punë, por ka një arsim profesional të lidhur drejt për drejt me ndërmarrjen, ku 60% e kohës kalohet në klasë, 40% e kohës në javë kalohet në ndërmarrje. Dhe çfarë ndodhi?
ndodhi që vetëm në vitin e parë ne na urritën me 40% kërkesat për arsim profesional dhe bazuar mbi statistikat, jo vetëm që këto kërkesa do të rriten përsëri në vitet e ardhshme, ashtu si do të rritet investimi ynë për arsim profesional, ashtu si do të rritet numri i shkollave profesionale, ashtu si do të rritet sinergjia e arsimit profesional me ndërmarrjen, por statistika tregojnë edhe gjë tjetër. Një nxënës që përfundon arsimin profesional, djalë apo vajzë, ka 20% më shumë mundësi për punë se sa një që mbaron gjimnazin. Të vërtetuara nga praktika e punësimit të trimëve. Dhe ka vetëm 1% më pak mundësi se sa ai që mbaron universitetin. Kjo është vlera jashtëzakonshme e arsimit profesional, vlerë të cilën vendet që ne i shikojmë me admirim dhe na duket se janë në një planet tjetër, e kanë vendosur në bazën e transformimit dhe zhvillimit të tyre. Ato vende që ne shohim sot nuk janë bërë as për një ditë, as për një javë, as për 18 muaj. Ato vende që ne shohim sot me admirim dhe që përpiqemi t'ju afrohemi, janë ndërtuar me reforma të thella, me vendosmëri të madhe dhe me durim të madh. Sepse është njësoj si t'i thuash mjeku që të thotë ke kancer dhe duhet të operohesh, jo se kanë frikë të bëjë operacione dhe të shpresosh në ava se situata jote do të ndryshojë, duke pirë aspirina ose duke vënë pudër që dukesh më i bukur. Ne e kemi bërë këtë për shumë vite. Kemi humbur shumë kohë dhe kemi parë rezultatet. E kemi parë se çfarë ka sjellë kjo qasje, kjo pavendosmëri dhe kjo politikë që reformat e shtetit i ka shtyrë për nesër. Ka sjellë një vend ku vetëm shtet nuk kishte, vetëm institucione nuk kishte dhe vetëm marrëdhënie reale mes shtetit dhe qytetarit nuk kishte. Këto reforma janë reforma që jo vetëm nxisin sektorët, por ndërtojnë shtetin. Dhe historia e shtetit ndërtimit tregon qartë se për të ndërtuar shtetin ka vetëm një rrugë, dhe është kjo rrugë. Rruga e përballjes, dhëm për dhëm me vështirësitë dhe e i durimit hekur për t'i përballuar ato. Sot, pas 18 muajsh, kemi 11 zyra të reja pune. Po jo zyra të reja, në kuptimin zyra të bukura, se ne unë habitem, ne na shajnë edhe pse duhem që gjërat jenë të bukura. Në qoftë se do diçka të bukur dhe do që gjërat jenë të bukur, të thonë, shiko ky merret me fasadën. Unë nuk e kuptoj dot se si mundet që të shahesh pse do që gjërat jenë bukura dhe pse i bën gjërat bukur, në dukje. Pa hyrë në shumë shpjegime, po ju bëj një pyetje të gjithë ju. Keni parë ju në një qytet, keni parë ju në një lagje, keni parë ju në një vend banim të shëmtuar, ku njerëzit jetojnë mirë. Keni parë ju në një mjedis të shëmtuar ku njerëzit ndjehen mirë, janë të mirëqenë, janë të lumtur? Ka një lidhje drejt për drejt mes bukurisë dhe mirëqenies, mes pastërtisë së një hapësire dhe mirëqenies, mes cilësisë së një mjedisi dhe mirëqenies njeriu dhe të njerëzve që jetojnë në atë mjedis. Këtu ka njerëz që i kanë parë ato që quheshin zyra pune. Zgëqe që për t'i gjetur ishte një punë në vete dhe pastaj për të gjetur rrugën mbasi dilje nga ato ishte një andradhë në vetë. Unë i kam parë zyra pune në katin e tretë një pallati brenda një lagje ku mbasi duhet lije makinën 50 metra larg, duhet ecje duke bërë vallën e shpatave, një hap këtu dhe një hap atje sepse mund të bien ngrohtë. Dhe përfituron tani se si një njeri që kërkon punë
do të hyjë gjithë asaj valle dhe çfarë mund të gjejë në atë zyrë. Ndërkohë që këto 11 zyra pune kanë sjell rezultatet e para. A janë të mjaftueshme? A e ka zgjidhur zyra e punës në Durrës, në Vlorë, në Kavaj, Korçë, në Fier, në Laç, në Gjirokastër, në Berat, në Elbasan apo në Kukës problemin e punësimit? Jo, nuk e ka zgjidhur problemin e punësimit. Por ka zgjidhur çështjen e punësimit të një numri njerëzish që janë shumë pak krahasuar me numrin e njerëzve që do donin të kishin zgjidhje për këtë çështje, por janë shumë më tepër se sa hiçi i 18 muajve më parë. E pra, lejoni ta mbyll me një shprehje të Shën Francesku të Asizit, i cili thot, fillon duke bërë çfarë është e nevojshme, që më pas mund të bësh çfarë është e mundur. Dhe papritur do të kuptosh se do të realizosh të pamundur. Ne kemi shumë më tepër mundësi, por ato mundësi nuk do t'jemi në gjendje t'i kthejmë në realitet nëse nuk do të bëjmë ato që është e nevojshme. Dhe duke bërë ato që është e nevojshme sot, ne do t'i krijojmë vetes mundësinë që të shfrytëzojmë mundësitë që kemi dhe pa pritur, si thot Shën Francesku, do të realizojmë të pamundur, atë që sot duket e pamundur. Shumë faleminderit gjithëve, e kuptuat vetë që fola edhe për ministrin sot, kështu që mora pak më shumë kohë se sa çdo kisha marrë normalisht po t'ishte ministri. Shumë faleminderit.